Po, si që dini edhe sipas dhënave kadastrale, ajo është pjesë e territorit të Republikës së Kosovës, sa i përket hetimit që po e bëjnë institucionet tona në bashkëpunim me institucionet e sigurisë të shteteve aleate. Ne ende po presim konkluzionin final, megjithatë sa i përket informatave deri tanishme që i kemi nga institucionet e sigurisë, ju e keni parë edhe deklarimin publik të Policisë së Kosovës, por edhe institucionet e tjera të sigurisë e kanë të njëjtin konkluzion, pra që ka qenë brenda territorit të Kosovës. Mirë po, përtej kësaj, përtej çështjes se ku ka ndodhur, pavarësisht se ku të ketë qenë ndodhur, kjo prapë se prapë është krim, është provokim i rëndë dhe është tentim vrasje e institucioneve shtetërore të Serbisë ndaj një qytetari të Republikës Kosovës. Pra edhe sikur kjo të kishte ndodhur diku brenda territorit të Serbisë, gjë që nuk është e vërtetë, por edhe sikur të kishte ndodhur, përsëri është provokim i rëndë në kundërshtim me synimet për paqe dhe stabilitet afatgjatë në rajonin ton, gjë të cilën Serbia e rrezikon vazhdimisht. Si presidente që nga dita e parë jam vazhdimisht në komunikim me përfaqësuesit e shteteve të Kuintit, por edhe përfaqësues të tjerë lidhur me këtë që ka ndodhur dhe me këtë shkelje të rëndë nga ana e Serbisë, po ashtu përfaqësuesi ynë në Beograd, ambasadori Jashari, ka tentuar disa herë që ta vizitoj të plagosurin, mirë po nuk është lejuar nga ana e spitalit. Informatat që i kemi është që ajo është në gjendje shumë të rëndë shëndetësore. Përveç kësaj, institucionet tona janë në komunikim edhe me familjen e të plagosurit, qytetarit ton, dhe po ashtu me të gjithë dëshmitarët të cilët e kanë parë ngjarjen dhe çfarë ka ndodhur.